Kosovën? Vizën e kam pas për të punës. Për në Itali, tash e kam vllaznin atje. Unë jam kthy këtu, kam gjetë vetën këtu. Kush don me punu, kush don me xhallu, kush don me mjet gjallë, ka punë të sa. Pa të rregoj drejt, ka paga, mbi gjitha janë vënë. Ki ka shkruaj dokumenta, momentin që ortonë, e ka po. 2 muaj më ka pravu që ka shkruaj. Frek dokumenta dhe i ka gjurë që të ha. Unë jam menaxher i kësaj firme. Paga jem mirë, si shef është i mirë, nuk e kam shef, po kam. Qeveria e rriti paga 6 euro 80 cent mos gabusha. 6 euro 80 cent e ka rrit. Ai i knoqën me pagën që pa pranë. Po, jam i knoqur. Tash mas shumë levdotave që i bone ti, po e pyetëm edhe menaxherin tonë se sa është i knoqur me pagën. Ja, pa pikë probleme, se kam problemat punë me këtë të vërsh lirë. Apo na tregon sa je i knoqur me punën edhe me pagën që ta ka ofruar shefi. Unë jam lirë shtili. Tash pi 4 vjet me Klaudin që të punoj. Për me Klaudin, kisha fol mas kamerave, jo para kamerave. Fol. Ja 2 fjalë, ja, ka mundësi ti më largu pak tani kisha folur. Nuk në njësë që mikrofoni thë. Që 4 vite jam mirë, jemi 8 punëtor këtu. Unë jam menaxher i kësaj firme. Kë menaxher është? Menaxher këtu, hyrje, dalje, punën e menaxher, sistemin e punës e menaxher punëtor. E menaxher çdo gjë si kësaj firme. Domethënë që 4 vite me paga jem mirë, si shef është i mirë, nuk e kam shef, po kam shok, jaran, kam thonë inxhinier. Nuk e kem shef, po kem edhe koleg edhe jaran. A ka ndodhur ndonjëherë me thonë nuk moj me vazhdu me punu më puna pagës? Jo, absolutisht. Qeveria e rriti paga 6 euro 80 cent mos gabusha. 6 euro 80 cent e ka rrit kjo. E këta ka rrit 600 euro 80 cent. Tani 50% që ku është, ja ka rrit vetit. Çka kum rritën ne? Kjo më humor, kjo 600 e ama Ai i knoqën me pagën që pa pranë. Jam i knoqur. A ka ndodhur me të bëna herë nervoz edhe me lon punën? Për zotin. Dhe ta tregoj realisht jo. Nuk ka bëma. Se e çojmë sukon me kon vllazni. Jo shef e punëtor, jo menaxher e shef, po vllazni, koleg të punës, jem shok. Folëm shlirë, bisedojmë shlirë, rrim shlirë. Edhe në akşam kur e krymë marrën punës, apet të folëm me Beber, që është mja bo që kemë maturë, që në kam do me thonë kontaktin... Edhe tjeta shka është me e mira, që më përëndim më konë jashtë e konë, kjo edhe mesazha ka për rinit të unën. Je këthy prej vendit, Gjermanisë jo në vendin tunë? Pa tjetër, jam konë edhe jashtë në disa vite. Qëfar mesazh javë kështë e pëtrive, që mos me këshu Kosovën? Vizën e kam pas për të punës. Për në Itali, tash e kam vllaznin atje. Unë jam kthy këtu, kam gjetë vetën këtu. Kush don me punu, kush don me xhallu, kush don me mjet gjallë, ka punë të sa. Pa të rregoj drejt, ka paga, ka benefite, mbi gjitha janë vënë. Shqip brefol, shqip jeshe, shqip luës, shqip shtresin e ki. Unë kom hoqë gjitha dhe thamë, po që thët i njeti. Ki ka shkuj dokumenta, momentin që ortonë, e ka po. 2 muaj më ka pravu që ka shkuj. Frek dokumenta dhe i ka gjurë që të ha. Edhe une, kom hoqë gjitha dhe thamë, sa t'jem gjallë, kena më plokë bashkë. Kalujna në ekstra mirë, këtë jalon dërë, këtë menaxher, po këtë nga ma shëpsone. Kjo ishte nga. Shqit edhe në video. Bili, për të edhe me ndërprej për punë sa televizionit vinë, kjo së ndërprej për punë pak, kam qef me dhonë për krohje me njof njerëzit ko shosht, jo me njerë mas kamerat. Puntojnë e mirë dhe me qinë dritë, që ndashohen edhe rinia e bukur. A kina i punëtor që nuk e dënë punën sa do të vjen kesh me largu? Ja, të mirë janë. Se na testojmë 1 muaj, 2-3 dijet, në vinë test 2 muaj, 3. Në shumë, që është për neve edhe vetë, ajtë që si ade punën e jesë vetë. Tash du me ndërhi pak shtone, kom përvo dhe djallin, tash e kom fakultet. Po? E kom fakultet kriminalistikë e di. Gjatë kohës lirë e di këto. Gjatë kohës lirë, dhe me honë edhe ba një praktik, edhe angazhuat pak në punë, dhe me honë edhe din pak... Edhe djalli tanë ke vazhdu me ja ofru një punë. Pa tjetër, se që kanë thonë flesht, zanoti pa parës le, zanoti pa buk nuk le. Na të faliminderojnë shumë ty, suksese në punë, apo na tregon për motorin ma shtrejt që e pote? Me kënasivit nalë du me hypë. Lila, edhe pak tash e viju në nalë. Kujdes bëkëroshe se parëzuhë është. Cili është motori ma i shtrejt që e cike? Atje kam dhe 4 koca, 4 gjosha. Qka këtë veçant ai motor që është ma i shtrejti? Po shtjellë është modeli ma i ri edhe është profi. Ato gjithë kur se merëvish, të njerëzit shkojnë malë. Sa pore kushton ai motor ma i shtrejti? 600 euro. 600 euro ma i shtrejti? Po.
Ajo është e madh, po është shumë i zërshëm. Cilën fjallë e përdur mas shumë ti? Në fillim, video, se baj se unë bëj video shumë, e keni po në TikTok, te me Klaudi s'ka zbanë s'moj zdi, këtë fjallë kom honë gjithë, thamë, gjithë intervjist e kom mërzi. S'ka zbanë s'moj zdi. Atë të jenë 4 fjalli. S'ka, se më honë, s'ka se kam bëllë. S'moj, pëse ose moj si jam ishë njërë. Zdi, zbanë, pa ditë. E këto gjithë fjallë këtë me honë. Edhe kam mërzi këtë fjallë mini, se ju dalë zëpti në fjallë. Masi për përdur fjallën s'moj zdi, a mund është me ma falë mu qatë motorin ma shtrejtje e ki? Me ma bodu ratë. Unë pëlqeve që ne të goti edhe morën se në Bukurësht e tjera, motra të una, qika të una, që të ponë ty, pa problem. Vesh atë pëlqen edhe i rinko. Dhe që lo nëse ma je fjallën që e serviset të hone. Po të te servisatë. Nëse e prish, me orë të hone, ju më më ru. Pa page servisimin. Normal, për Bukurësht e pse ja. Na të falenderojmë shumë ty për kohën që na kushtove, tash për marë motorin edhe për përfundojmë. Pa problem, është nësia, është e jamja. Shpresoj që do të bëni video se që mira, më të mira, me njerëz pozitiva, me njerëz që dhojnë mesazhe të mira, ti veni, ti publik sojrinie, ti dhojnë mesazhe se që herë të mira e më të mira. Kështu që respekto është kënaqësia jam. Tash atë marë motorin. Pa problem. Edhe te bojna një... Edhe intervista më e bukra, për gjithë intervista më ka dukë që ke intervista kom bo. Shumë e shlesh me kohë, dyqysh pa emocione kom bo. Faleminderit shumë. Respekt për juve e sukses. Kënaqësi e madhe, Bukurësht mi ke bërë dhe pyetjet mira. Të pyeti çka është, se me Klaudi ka qef çdo san origjinal. Unë reklama transh me zdi. Origjinal kam qef, origjinali kam shok, mes klientat edhe gazetarët. Juroj shëndet e gjithat mira në jetë. Motorin që ti je vogël e motorin e vogël. Që topu do me ma jep dhurata, po mu kom pëlqen që kë. E që kë valloj, veç amu nësja pro. Ja, këtu ka shumë e rronë, thena apet e qatë. Ja, valloj për to të mi pas mësëjesin ka gjatë mëhoja ka qarrel. Që të vësë rokin. Nëse unë e marrë zanot mirë motora, sa ma kisho ofru pake, na ma kisho ofru 800 euro edhe unë kisha fillu këtu me. Ka dërë që paka është e më roma, do me këshia javlin për 800 euro, me orë me pravu i herë. Një muj 2 me orë me pravu me bënë testin, apo dënë, apo për që këj zanot. Punën do të me dasht, jo me dasht pakën, po punën më s'pari. Me Klaudi ka shumë përvojnë të sene. Shtë që e gëzësh këtë matër, Bukurësht e kujdese me bënë me prekomën, më shtë me Klaudi mund në qafë. Kështë që më madhon fjallën se servisi me bote one. Po, më stanin. Falenderit, respekt. Unë vizën e kam pas për punës, për në Itali, tash e kam edhe vllaznin atje. Unë jam kthy këtu, kam gjetë vetën këtu. Kush don me punu, kush don me xhallu, kush don me mjet gjallë, ka punë të saktë. Pa tregoj drejt, ka paga, mbi gjitha jenë vënë. Ki ka shkruaj dokumenta, momenti që orë tonë, e ka po. 2 muaj më ka pravu që ka shkruaj. Frek dokumenta dhe i ka gjithë që ha. Unë jam menaxher i kësaj firme. Paga jem mirë, si shef është i mirë, nuk e kam shef, po kam. Qeveria e rriti paga 6 euro 80 cent mos gabusha. 6 euro 80 cent e ka rriti. Ai i kënaqur me pagën që pa pranë. Jam i kënaqur.